questions you guys, at least you can read up here, but what version you hold it, depending on if the action to any of your game that you upload, you know, you have that kind of thing to, that's, guys, the power of the dubaging it, church, the anything to, another one, to conflict between thematica, conflict where the Italian tables in, është kjo me reagimin e Tajlandit pas asaj në reagimi që të themi që e ka bon edhe ja e let's go pra njerës që e filloj na që ku pianis e kun shty pështy me në shpejt Qipo në kur qes kësi video Çdo sen ka fakt edhe çdo sen e ze venin e vetë. Me thon s'ka ndonjë farë gabime, me thon ja son shishto. Çdo sen me fakt. Para se me fort ta shikojnë një herë videon çka ka thon kjo, se e kum po TikTok, më kanë po tag, kit këta fonsat e mi ka thon Taulan këshira. Kështu që para se me fort pe këshirën video një herë. Okej, video ja par. Ato hyn do të thonë Roblox ka 5-600 dhoma dhe secila shkon duke u brasit. Po absolut, atu ne jam çudit për veti, për shembull kur kam pas që ka dhomë bit dhe pregnant. Ta rrahësh gruan 7 dhomë. Os pas nam rrime po o zot. Do të thon ko për Jeffrey Epstein që ka qenë një dhunues. Këshilla jam është ju lutem të gjithë prind delete Robloxin kudo që e shihni, folni me fëmijët e juv se ajo është një lojë e cila ju është në fillim e gjëra kinse. Prof, e kemi një problem, e kemi një problem se unë e verës e kom bindë djalin, për shkak të, por kur ka dalë në shkollë, mive që anashkaluan prej rrethit, shkaku i Robloxit se ishte i vetëm miq. Në shpak. Okej, sa shpak, se në të futa, në të rekse, du në fulion e pashtet. Lidhe me kite, unë, në faktik është, ju e dini pa që nuk ka që lyrë, nuk lyrë Roblox, kum lyrë, për nuk më bukur video në Roblox, Nësë nuk ju ishë kumë lu mama të Roblox Roblox e është lojë për fëmi Po pashtë e Edhe mas muar nuk Për atësem që thujnë Që ka lojnë që nëzitin u vrasje Se Ase Nuk menej që është e vërtej Se mas muar e egzista një regull Cili, për shembull tek lëna për fëmi nuk ekziston më shkori janë dalër në vetë ligjet Në thonë është e prodhume në Amerikë të ndohet Si kompani që ka prodhur Robloxin, që i kile e fri është ndalume me përdorën në lojna ose në zitje të vrasjeve ose ndryshme në lëra për fëmi për fëmi, do më thonë edhe, ja, dhe më thonë ka një regull, ka një ljeqë, ka një kodë që shka që e ndalën këtë cenë, tek, si të mësë tek fëmi, edhe në tek në zitje e vrasjive, se më të tjetë të dhikë, pra ndaj nuk shëndrëm këtë sen që e posë ka thonë këtë zëtëria, nuk e di ku e ka po, vishë që në bloks nuk ma merë menje që i lejën ato sene, vetë kompanija edhe vetë shtetë, dhe më thonë, e bu ose farë lej lojnë është se Roblox i funksionon faktikisht aty ka lojnë të ndryshme plus është edhe një opcion që kur të instalesh Robloxin instaluat me ta do të thonë e ka në Roblox të gjë që mërësh me kriju lojnë tonë edhe me lancu direkt në faqin e njerëz nërë me këshyre me lojnë lojnë tonë po që ndohë dhe të është puna që është puna që vetë në gjëse Shau unë e du me kriju një qasi lëdhje për zonë që në zitë vrasi ose në zitë orëjtje ose vëllonat vrasi në këtë rast që shë fa zëtrije që ka për me në televizion atëherë mu vetë më kështë dalju vetë të Robloxi për arsye se jo kërë ndalju shtetë direkt automatikisht me bu kësi loj lojnë është me kriju kësi loj loje kontente është e vërtet që ka loja me krime që shme i pëj bon ka që është me i këj burëve të sene që janë një loj e ato janë një loj dhune po apet është një dhune ma pranushe për të risa është loj është arktuse edhe një sen tjetë që në jetë të bëjra përgjësi unë e tjetër nuk e kena për të tyrë me au edukus mi tjuve për të risa nuk dini me mbikëshyra se me edukuve atë krendë
edhe unë nuk e kem për detyrë. Na thjesht lyna lëna për mu arëktu, për mu knoqë dhe për veti. Kush do që na pëlqen video, na i shikon, na i bën subscribe, na ndjek kanalin. Edhe nuk e kam për detyrë për shembull me eduku fëmin tën, me thonë mos me lujt loja që nxitin dhunë ose orejtë përderisa nuk jeti në gjendje më kujdes për fëmijët tonin. Kjo një esencë që dashta me cepën. Edhe dytë e kuptoj pak a shumë shqetësimin e prindve në këtë rast, por nuk e kuptoj pse më alon fillon të zonë në këtë rast alon dhe pse mu sa që më pëlqen, kë nuk më pëlqen fort kontenti tina që bën. Është e vërtej që ka shiko shumë rinë shumë të madhe, ka është një ndër e të jam mështë të mi pori me i shiku me najherë pjetë të blera, është ta që ka mështë shumë t'i vju, sa, po më përgjësi kontenti tina nuk ka që më pëlqen dhe shumë në tërejë. Nuk kam kur gjë këndër tina, po thjesht është mendim jam personal edhe... Yeah. Nuk kam nevoj me... racionalizu ose me përfshin të arsi këtë pjesë, kur për derisa është thjesht një mendim. Para se me vazhdoj që mdo këtë ka fjallën për atë lojen që thire Doors, që janë 102 erë, dhe me thonë prej 100 deri 100, edhe të se cila derë që hinë, pas taj që të njekë diçka duesh më fshenë për dolapa, edhe ky personi që nuk për neku shatë të folë që për thëtë hinë me një derë, pas taj bënë vrasë, e zdi që a thëtë diçka 7 zonë të duesh me ushtru dhunë, bro, what? As une për vetin nuk jam të e njëfë që t'luj. Hin der, ky në ashta bro, ky për ditë se këta burrat që janë me gjenerat vjetë të shqipe babat. Këta nuk marrën vesh bro në loja, këta vetëm ja futin fjallëve. Okay, ta shqipe kena një video tjetër që është tamon për mu. E pash një nani ishte shumë shqetësume, më ka dërgu linqet një djali që në YouTube luan, bëm video dhe stimulon fëmit më u bo pjesë të kësaj loje. Nuk e di ku e ka qëllimin të uta, kemi pas mundësi me gjithë këtë djali edhe me thirë live, është qëtësu se une qka ju kisha preferu është me hi një YouTube. Edhe është një djallë që më vjen shumë ketë se duhet me përmende emrin e ti, është Taulant Abazaj në YouTube, mundeni mja bo report kanali ti në YouTube ju që e një si prind. U bona fmi, unë jam një sigurim dhe i arrestaj hajdutat, një loj ku duhet me ik nga vrasëse, janë linqet e ti në YouTube, kështu ju është ankesa edhe shqecimi shumë prindve që ma kanë dërgu, unë se kësha pas pa kur, është mirë mja bo report. Ok, njërë është ashtë dhe më thonë në në... që është ashtë e kuptej shqecimi në prindve, për nuk e kuptej pëse po akuzot, këj pëse... Ok, për prind që thëjnë lëja dhëzën për sene, pëse në akuzot këta otë, nuk më ndonë këtë fart e drejt, edhe njërës që kësha thonë që shtashë dhe maherë që shë e ricejka për ricejki më ndonë këtë për njërë për sërit drejtën, dhe më vonë pas njërë një pej neve, nuk e kemë për të tyrë me eduku fëmijë të për derisa nuk e edukon të vetë. Dhe më thonë pjesë e arsini në të edukimi fillon pej familje, për derisa nuk kemë gjendje të mi e hekë djallit tënë, ose fëmista, nëse qika sta, nëse kujta, nga hek telefonin pëj dorës për mos me po pjesë ose gjona të dëshme, atërë pse po pret një pëj neve që na mi a eduku juve, thmin. Thonë nuk është shumë gjë kontraverse, me thonë këtë për me riformulu këtë sen, dhe më thonë, se nuk ka edhe nuk bënë sens, që në nuk bëse në thjesht, luna luja për qef, gaming, reaction, shumë që bëju në, e kom lua dhe luja live stream, e sen, e. Edhe zohënësh këtë videot e mija, dhe më thonë, rekomandimet edhe pëse bëjnë në shyrë, po thmija vojpë, edhe pëse rekomandimet e mija gjithmonë, kur të postaj,
një video është në të rekomendit for kids, e tani për deri sa nuk rekomendohet për fëmijë, hin fëmija është ekziston edhe kanali i dytë që ka aplikacioni i dytë për që është YouTube Kids, domethënë ata fëmija duhet të përdorë që ato mos shumë ti. E për deri sa i gjithek ta ullon të një YouTube Kids, do më thonë, do më thonë, kje që i bjen që nuk është, do më thonë që është i pëlqia, nuk është, është i rekomandum, edhe nuk ka asë një gjithë kje që për shembu, aj. A mua edhe për këtë rast, jënë pak fajtore edhe prejnë, në fakt jë pak, për jënë shumë, se të të një, shkur është se print jenë fajtun për arsien se përderi sa print e jarë jepit telefonin të mive me këshirë ha, luj që atë dhe që më qafë e lem të qyri televizionës e lem të qyri lojme, është është qëtësu se fa, kë fakt, se të vetë jini të imësu, jini të i largu vetë fëmijit prej vetës, dhe më thonë nuk pëlleni më konë hiperaktiv me full, me bo bashkë brezit dhe me juve, dhe më thonë, me bo gjëna të tila, po rënë të ndite në telefon, të këshirë video në këtë rasëve në të këshirë të valjantin, atëherë është fojtë e juve, ju të këpë, për shumë që bënë content e bënë video. Edhe nuk këndu më të fërte lëgjikshme me akuzu njerin ose me pëzome me hape dhe pa di këndër tina, për arsye se kontenti tina nuk është që është i kefë, sin që se shos diqka të keqë, atër e kështë bloku YouTube-ja më ti për arsye që për arsye në këtë rast në zitje të dhunës, apo në zitje të njive për me ljojt ljojat tila, kur faktikisht edhe pse nuk është që këmë këshirë për pjesë që këmë po që më bëllin klipe, nuk e përmen kërkën, me për një shtithmi me lukë këto e loja. Po thjesht e njëni shqipe që po thët report. Qush ka në një krejt ma bë një report kanalit? Pse? Se Tavlonti është mashtrus. Tavlonti i bën lojat. Okej, okay, mas pari shqipe, ajde ta njëherë e nguëm kështu mirë, pa fullune. Ta shqipe po janë nisi me nol, me naj pjesë dhe me full. Okej, okay, hajde. E pash një non ishtë video. Tu, gazetarim duke të kuka për Radio Dugagjinin. Okej, okay, respekt edhin. Ashtë qare po shqiet se kjo nuk e ka këshirë video të minja, as nuk e ka diqka bajun. Ajne to e një që shpo thët stimulën. Që i bjen shqipe, une ishti fmint me lujt. Bro, ajne to e po se kjo është rren mas pari. Ishtin fmint me lujt. Bro, që to unë s'po kuptej. Kushot ishti fmint me lujt. Bro, ma gjeni ju një video mu, që unë këmë thonë, shqipe hajt një lune, lune pa tjetër lune. Bro, nëse ju mundi me ma gjetë mu një video, ku unë këmë thonë, lune pa tjetër, hajt një kret me lujt qatë loj, unë s'pët di qenë jëmë. Kjas nuk konë të di që ka me thonë mas pari. Thjesht vesh për thët i simulan fmint. Ishtin me lujt pa tjetër, bro, ku shonë të ishti fmint me lujt mëre? Mu nuk ma njën mas pari jam ishti jam mos mishti. Mune as tuk merë me atë pun. Aj që i lunë lojat jem une. Të gjithë. Okej, okay, mas pari shqipe. Ajde ta një... Pa tjetër, hajt një kret me lujt qatë loj. Une s'pët di qenë jem. Kjas nuk konë të di që ka me thonë mas pari. Thjesh vesh për thët i simulan fmint. Ishtin me lujt pa tjetër, bro. Ku shonë të ishti fmint me lujt mëre? Mu nuk ma njën mas pari jam ishti jam mos mishti. Une as tuk merë me atë pun. Aj që i lun lojat jem une. Une i luj lojat. Kërkën së shti. Ja, që të zanë gjela që lëna. Shalë që ma njën mu për shumën që se një fëmi vjen edhe më qërë mu edhe i mërë edhe lun një të në loj. Për shumën. Une nuk i thëmë për shumën hajde luja. Nësë ose më thjesht e bëj që më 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 shikua me pos audiencë këtë last, pra arsye se e ka dhe përfitim me benefitet ndryshme prej internetit, shumë pavë e sa të sene, edhe ja. Në dhe nuk...
Unë bro nuk e kuptoj punën çka kanë këta me mu. Që unë e luj loja Roblox, këta i morin lojat e Robloxit që nuk janë për fëmi. Bro, bash Roblox jënsh për fëmi. Apo dëni mi u thë... Je, bro, Roblox jënsh për fëmi. Edhe je. Thonë diçka, mazi ti ke full që se shet qëtë video, na mund është ti mund me më tregu diçka për gëta anë. Jashtë Robloxit për da. Po, që për shumë. Shumë gjona cilat i përfshin e tërsi dhe që nuk rekomendohen për shembull për moshat vogla, po fëmija mund me shikojnë atë zane dhe më dhënë për streama, në për gjona të ndryshme, në për video, edhe nuk më duhet fërt e arsyeshme për shembull me akuzue për këtë sen, për ljojnë, se për shumë dhe në mi me ljujtë të shli për shumë se se ku, se me ljujtë GTA ose e kam në GTA 5, se jo të këtë delgjosh që me mora me ljujnë sen, e ta shli dhe më thonë, mi anis më më akuzu mu për gjonat kota, nuk më duke të fërë të legjekësh me këtë sen, cilën jetë të e thonën. Tja din mas pare që GTA, loja GTA, penshi, është loja që ka mas shumë të krime në tonë. Ka prostitucion, mardhënje, ka vrasje, drog, krim, çdo sens. Po du me për me thonë video se muj me marrë na i sen të keqe. GTA ja është loja që ka mas shumë të senet të fliqët në tonë. Edhe mas shumë të qenë po senet të këshia e në pi GTA. Se qa kanë po në GTA kanë po një trale. Si qine të e po, vetë Robloxi po thotë që Robloxi është për të gjithë. Gjitha moshat, une ose baba jem. Edhe moshat, ndër që po më thënë me lëshat në dhatë plus i bjanë. Se une nuk jem baba i fëmisë tënë. Sinqerisht pëthëm qëtë video, se jo, une shumë shqipe ku marë komente në Instagram. Ku marë shumë komente, bile një gru e më ka shajtë. Së përdo me ja qitë emrin e soj, ka thonë qysh ti i kështu, fëmija jem, për të këshyrë ty, une së më pja i ki telefonin, ti je kloshar, ti je mu të orej. Më ka thonë mu, me po me të ponë rrug të rej, më ka thonë. Gruja. E une s'pe kuptaj, une nuk jam o bro, baba i fëmis tënë. Mu, qa po manin mu, për fëmin tënë, a ja hek të telefonin as ja hek. Nuk kanë kjo problemi jem. Une bëj video, mi argëtue njerëzit. Neve thjesht bujna video për qef edhe nuk me interesan për shambull qka bua, për dërisa jo prejnë nuk jeni në gjendje me kontrolu thmin ju, po për t'i pejnë jeme që na me bo gjona dhe kontet edukativa. Se ka shumë prejnë, po në ekstrem, dhe me thonë shumica prejnë, dhe me thonë ju blinë telefonat edhe i lëllë, i blej për zonë telefonën, kompetira, veç mënyrë është qysh mi hekë qafë e thmitë dhe mësë më merë me ta thmitë, mësë më merë me thmitë e ty, no? Dhe më thonë, mësë dhe përderi sa nuk ja u bëni, për shembol, një orar thmime të ujë një orë, asë dy orë ki drejt me këshirë, atare ata ku nuk kanë në orar caktum të orëve, atare ata dhe nuk kanë edhe kontrolë ndaj nuk kanë kontrol ndaj materialeve, ose content, ose video, ose youtuberat që datë i shikojnë. Mas parë dhëtë me marë prendë, dhëtë me marë gjithë të cilin fëmit vete, mi au zaktu një arartë, si ti kur kanë me ljuë, tani një arartë, kur kanë me mësue,
Aden me pas gjanat të kalifikume. E jo, për shembull, vetëm me jep telefonin e fëmis, me thonë, shërsh atë, më me i shofe, së më interesën, që ka ndohë, shërsh atë dush, tani, këtë tani po vini, për shembull, edhe po në përfajceni, për shembull, komunitetin e YouTube-in këtë ranë, po akur dhe në talë, dhe që bënë content të dhënë shumë dhe nëzit për dhe dhullë, për faktik është në kështë ashtë të, po është edhe ka në shumë sene tjera në tërsi, se për shembull, po dhe fëmija në këtë rast nuk ka që kanë edhe fort faj, edhe pse këshyrin shumë të zonë kontente ndryshë, për arsujen se në vend që fëmija për shumë më konë një pjesë për shumë me bërë, për shumë me mësu, ka një pjesën tjetër me ka ju të nditën të lujt jashtë në jashtë me bërë aktivitetet ndryshme, edhe shumë edhe në shpenë që se ljujnë, se për shumë për qesë këtë senë, se kem posi problem edhe na, pa ka shumë edhe në personalisht, për shumë kur dëj shumë që më bljetë shumë unë me vlojnë temë edhe djemë të migjë, kur dëj shumë e bu më habejtë ose diqka, atër pjestarë dhe familjes, në të ishë nëse shkonin dhëmë tjetër, ose kapë shkonin dhëmë tjetër, djemë e të shirëm televizion, lajme, të bujmë muhabet, a shemë këna posë muhabet e tonë, që këna mujtë më konë një për aktivitet, mëse bëni këta, mëse bëni ato, tani normal që fëmijëm, normal që fëmijëm e ka telefonin edhe në bëllot vetë vete, edhe shikon për shemë video gaming, për arsye se nuk e lajnë më konë vetë vetë, edhe nuk e lajnë më konë hiperaktiv, edhe me zhvillu imaginatën e vetë, ose më konën person ma social. Për arsye se vetë familje tona, jënë të kryu më në përgjësi që ju ka metën që prej faktikisht edhe prej regjimit ju ka metë të ma hershëm që i kanë pasë, që vetët informacione që i kanë marë për jashtë në konë veç në përmjet televizorit edhe që ato e kanë posë vetë me burim informacione, për që ata shumica e gjeneratave shikojnë televizion, lajmet edhe e shpërgjajnë trunin me informacionet pa dëbishme, të cilat nuk i hinë punë, edhe veç jo shtrydhin shpirtin krijus të smive. Jep këtë sen e pota që më për më lejë, që përdojmë. Kush dën me më këshyrë mu, më dën, me respektan i këshyrë video të okej. Okay. Kush su më dën në bro, unë e kërkën se shti me zërë me më këshyrë mu. Në që se ti su një aje kishë telefonin, ose ti nuk dën me lonë me lujë taj, e kumpo një koment tjetë ka thonë fëmija pe këshyrë. Kënë shpërë, bro, tëni, pëse se kuptani së rëblok, se bashë rëblok së të fëmi. Unë e asë një lidhë, bro. E ka qitë regullin se qishtu mund me lujt. E merë nëj loja të atë shumë bëj për fonsas që paret e mija i jap edhe fonsave. Find this shum, ishala në mëtë qësha.